Policia e shtetit bëri bilancin e punës së më shumë se 12.000 efektivëve blu për muajin maj 2023, nga ku rezulton se gjatë 31 ditve të këtij muaji janë arrestuar 112 drejtues mjetesh, janë pezulluar 624 leje drejtimi dhe janë kapur 68 persona, të cilët rezultojnë të shpallur në kërkim për vepra të ndryshme penale. Lidhur me parandalimin dhe goditjen e kultivimit të kanabisit, janë finalizuar 13 operacione në qarqet Durrës, Lezhë dhe Shkodër, ku janë zgjësuar 39613 fidan dhe bim narkotike kanabis sativa. Policia thotë se vijon bashkëpunimi edhe me kolegët e Guardia di Financës për monitorimin ajror të zonave malore dhe të terreneve të vështira, me qëllim evidentimin dhe goditjen e çdo tentative për kultivim të bimëve narkotike. Sa i përket shpërndarjes, shitjes dhe trafikimit të lëndove narkotike, janë finalizuar 17 operacione, ku janë sekuestruar 2.3 kg kokainë, 170 kg kanabis sativa, 70 bim opiumi, vaj kanabisi dhe ekstazi, ndërsa janë arrestuar 6 persona në Tiranë e Vlorë. Për mbajtje pa leje, janë finalizuar 6 operacione, ku janë sekuestruar 22 armë zjarri dhe gjahu, ndërsa janë parandaluar disa ngjarje kriminale në Vlorë, Durrës, Elbasan e Dipër. Për paligjshmëritë në fushën e krimeve ekonomike, janë finalizuar 8 operacione, ku janë goditur 80 raste, ndërsa janë goditur 2 raste të mashtrimit të biznesmenëve, ndërsa janë sekuestruar 140.000 euro. 13 turistëve nga shtete të ndryshme u është ardhur në ndihmë, pasi u rrezikoi jeta në det dhe në terrene malore të thepisura. Sa i përket sigurisë rrugore, nga bilanci i policisë bie në sy fakti se janë vënë në pranga 112 drejtues automjetesh, 64 për drejtim të mjetit nën efektin e alkoolit dhe 48 për drejtim të mjetit pa leje drejtimi. Janë pezulluar 624 leje drejtimi, nga të cilat 465 për tejkalim të normave të shpejtësisë, 100 për drejtim mjetit në ndikimin e pijeve alkolike, 59 për qarkullim në sens të kundërt të lëvizjes. Përgjatë gjithë vijës bregdetare, janë bllokuar 21 mjete ujore që drejtoheshin në kundërshtim me ligjet dhe rregullat e lundrimit. Në pikat e kalimit kufitar, janë sekuestruar rreth 111.150 euro të padeklaruara, janë goditur 2 raste të trafikimit të lëndëve narkotike, 35 raste të kalimit të paligjshëm të kufirit, 8 raste të përdorimit të dokumenteve false për të kaluar kufirin dhe 2 raste të trafikimit të automjeteve.